Gjykata e Tiranës liroi sot dy të akuzuarit, Viktor Marku dhe Sebastian Mali, për vrasjen e Hekuran Billës. Ne do të lidhemi në këto momente me kolegun Armand Bajrami për të mësuar diçka më shumë për këtë ngjarje. Armand, përshëndetje. Atëherë, çfarë ndodhi, pse u liruan dy të akuzuarit në ditën e sotme? Andi, prej ditës sotme, drejtësia nuk ka asnjë person në qeli sa i përket të akuzuarve për vrasje në Hekuran Billës, ngjarje ndodhur qershorin e vitit 2020 në hyrjen e një qendre tregtare në zonën e komunës Parisit në Tiranë. Ditën e sotme, Gjykata e Tiranës pranoi kërkesën e prokurorisë për shuarjen e masës sigurisë të Viktor Marku dhe Sebastian Malit. Me një lidhje gjinore mes tyre janë dajë nip të dy të akuzuar për vrasje në Hekuran Billës, por edhe kërkesa e prokurorisë ishte motivuar sot me kalimin e afateve të paraburgimit prej ta. Kujtojmë që ata janë arrestuar me njëherë pas ngjarjes dhe ndërkohë në dy gusht të këtij viti ishte përmbyllur afati fundor i hetimit të tyre për te një viti edhe 2 muaj të tjerë, pra një vit e 2 muaj qëndrim në paraburgim, por kishte skaduar gjithë ky afat dhe me kërkesë prokurorisë ditën e sotme u vendos zbutja e kësaj mase sigurie nga arrest në burg në një masë arrest shtëpie. Kam edhe një pyetje të fundit, Armand, për të njëjtën ngjarje është akuzuar në Mosgaboj dhe Adiola Lakra, e cila dyshohet apo u akuzua se futi në kurth pikërisht Hekuran Billën. Po, më njëherë pas ngjarjes është arrestuar në fakt edhe Adiola Lakra, një 26 vjeçare, e cila kishte pasur një raport intim me Hekuran Billën dhe ditën e ngjarjes kishte komunikuar me të për t'u takuar pranë zonën ku edhe ndodhi ngjarja dhe pikërisht prej këtij fakti pati dyshime se ajo mund të ishte përdorur si karrem nga Sebastian Mali dhe Viktor Marku për nxjerrjen në pritë të Hekuran Billës. Kjo për faktin edhe se Adiola Lakra kishte pasur më herët një lidhje sentimentale me Sebastian Malin, por ai u lirua në fakt nga Gjykata e Tiranës që prej muajit qershor pikrisht për shkakun e mungesës provave direkte ose pak të mosgjetjen e provave tjera bindse për të provuar të version fillestar të prokurorisë, duke dhe me gjithë dy lirimet të tjera të ditës sotme të Sebastian Mali dhe Viktor Markut, në këtë momente nuk kemi asnjë person të arrestuar sa i përket vrasjes së Hekuran Billës. Mirë, Armand, falenderoj për informacionet më të fundit, ishte gazetari aty CNN Armand Bajrami.